është Fati Zela dhe Komedi. Përshëndetje Fati. Përshëndetje. Vila të përmanë, përmanë. Që shënë Fati? Mirë. Qa ke për radi për sot? Sot e pjesë komedie. Skena për ty. Më jam konë një ri, një ko. Prap i ri jam sot, po. Edhe kam pasnet me baba në shpi. Edhe më theke baba, e kërë rritë, kërë bo moshë në shtashë. Më duhet me marë u ato rrugë të gërbeti që e thonë. Sepse kërë jam konë, më thamë një vakti ri edhe unë, tha kam pas dalë, tha kam pas kërku, tha këtë botën. Ashtë po mira baba, tha po unë kisha pak marakë si na guksion me shku në Angli. Edhe në, ajo kam pas përvu një 3-4 herë, po s'pa ta shku. Thëm një shoku të ajde se jena ta e provu këtë herë. A e provem, e provem. A e thash me kam të morë. A ne drejt e në kamion na. Kur im kamion, gjithë me po, i shkon me hekra, me këshu. Marze njoni një tubë, këtë mëjtë, nga pa frejmë. A ne shkëj unë me një cepë, këne. A dhe më thot një shoku, hajde, hajde, thot, zbresim, këna mëri në Angli. A ne... Shkutëm në Angli, na ja nisim të punu, po 10 vetë nëjta në Angli, na në vjetë i bona burgë, hajtë, pa ta punu e pa ta do frejman, që atërë. A në prit ke baba të shpija mu, se kam që u leke, qas kam që unë, ku shkje të shpija unë, po sa pa ta dojtë për burgët atërë. Shkova në shpi, tha baba, ha mërbirë, tha, a mu në erdhe, tha shpover baba. A ke pru në e lek? Direkt. As qëshi, as ku i, as pëta i. Direkt, unë e, thash po, thash kam pru në lek. Sa lek? Êshtë një 50 euro. A po pse? Thash e, thash kam punu, thash po më kapi, thash policia, thash po më kthejt direkt. Si, thash se jam ka në burg, se... Po vlaj e kje, dhe kish pa qu ma qenjina, gjithë kish pa qu lek të shpija. A i kishë pa punu, i shkonë një meqë, ma i zi kishë pa punu në lakë, në të pënu, kalamoqë, këshu në gjanë në qenë. Kishë pa bunë lekë. Në më tha baba, ke menet edhe me i shpet prap me punu me vlajnë tanë. Jo, thash me vlajnë, thash nuk punë e une. Pse? Thash him në asë, më thash me vlajnë. Thash dhe bëjmë konkurencë se cili merë lekë ma shumë. A jo mërë birë, tha po esë përvej edhe jërë. Thash. E ku ka më mirë se kur ka aktrime tila si u dukë fatje? Mendoj se talentin që ka do të ashfaqë jo vetëm këtu, por edhe në skenat të tjera, derisa suksesit ti të bëj bujë. Je mrekullueshëm. Shumë më falë. Shufëm dhe. Faq, ne për bashkëpunimin, për angazhimin dhe për asi, do të përveç që do të asi këtë çmim, do të vjen të e për ty Algesja Lena, që eftoj në skenë, dhe për angazhimin tënë për qatë përket emisionit Talent Show. Mizun vërë, si kam pak në dhej. Pa më dhej shumë, Fati, ishte kënaqësi.